Disney, por ju e dini që ne ndërthuri me një tjetër rubrikë. Është pikërisht rubrika e dietologjisë. Do të jetë Anila Kalleshi që edhe sot do të na përcjellë informacion për mënyrën se si duhet ta gatuojmë, se duhet ta konsumojmë qepën. Një produkt që duket është pjesë e përditshmërisë tonë dhe shumë e rëndësishme edhe në recetat tuaja. Diskutohet, qepa është një nga përbërësit më kryesor të kuzhinës tonë. Për këtë arsye do të marrim shumë informacion për të, kështu që e shohim bashkë. Ndjekim. Përshëndetje, sot kemi përgjithë një produkt tjetër ushqimor, një produkt mjaft i njohur në tavolina tona, pasi pothuajse çdo ditë kemi prezant, është qepa. Qepa si historik e ka rreth 5000 vite përpara, është një produkt mjaft i përdorur që në kohët e lashta dhe mund të themi që në shekullin e 6 në Indi është përdorur për herë të parë si një ilaç, një mjet kurativ. Qepa varion ka variacione të ndryshme të qepës, natyrisht varion nga madhësia, nga forma, nga ngjyra, mund të përmendim qepë të verdha, të bardha, në rastin do kemi ca në ngjyrë pink, në ngjyrë lejla. Pra varietetet janë të ndryshme. Por nga përbërja ushqimore, nga përbërësit ushqimor që ka brenda qepa ka vlera të mëdha. Mund të themi vlera antiinflamatore, sidomos për inflamacionin kronik, kuertini, i cili është një ndër përbërësit kryesor të qepës, është një përbërës mjaft i mirë, i cili ndihmon në sëmundjet inflamatore dhe gjithashtu vitamina C, e cila ndodhet tek qepa, është përsëri një përbërës mjaft i mirë për vetit antiinflamatore të saj. Natyrisht ndihmon edhe në reduktimin e në uljen e kolesterolit, ndihmon mjaft mirë pra në problemet e sistemit kardiovaskular dhe të gjithë sëmundjeve me këtë sëmundje i këshillohet të përdorim mjaft mirë qepën. Ndihmon mjaft mirë në sëmundjet kancerogjene, mund të themi për kancerin e ezofagut, të zorrës së trash, është mjaft i mirë. Përbërësit e saj kryesor sulfuri ka një përbërës sulfur i cili ka veti mjaft të mira antiinflamatore dhe ndihmon mjaft mirë në parandalimin e këtyre kancerve. Natyrisht dhe quercetini është mjaft i shkëlqyer për këtë gjë. Këshillohet që të konsumohet të paktën 1 deri në 2 herë në javë dhe është mrekullisht i mirë nëse do konsumohet 5 deri në 6 herë në javë. Po të konsumohet i gjallë përsëri është mjaft e mirë pasi vetit e përbërësit ushqimor të saj janë të shkëlqyer po të merren natyrisht të gjallë. Gjithashtu ruajtja e qepës duhet kemi mjaft kujdes në ruajtjen e saj. Me përjashtim të qepës së njom vetëm ato mund ta ruajmë në kushte në ambiente frigoriferike, ndërsa qepën e thatë nuk mund ta vëmë në kushte frigoriferike dhe këshillohet që mos të ruhen afër patateve, pasi patatet kanë aftësi për të marrë të gjitha vlerat ushqimore dhe natyrisht sulfurin, i cili është përbërës kryesor i qepës dhe për këtë nuk këshillohet që qepa të ri afër patateve. Besoj se ky është një informacion disi mjaftueshëm për njerëzit që duan të dinë më shumë rreth qepës.